Mirë se vini në kanalin ton, gatim, art dhe shije. Shëndetje, do të bëjmë sot qofte me mish të grirë dhe perime. Për këtë do të na duhen 200 gram mish i grirë, 2 patate, 2 karota, 3 deri në 4 thelpinj hudhër, do të na duhet piper i kuq, rigon dhe piper i zi. Atëherë do të grihem në rendën nga pjesa më e ashpër patatet. Pasi patatet të e ngrirë, do t'i hedhim në një kulles që të kullojnë ujin e tepërt. I shtypim pak me duar, në mënyrë që të kullojnë më mirë dhe më shpejt, të nxjerrim pra ujin e tepërt. Dhe ndërkohë që patatet do të kullojnë, do të ngrim karotat, por nga ana më e imët e rendes. Vazhdojmë dhe karotën tjetër. Do t'i bashkojmë së bashku tek patatet dhe do t'i shtypim sërish që dhe karota të lëshoj lëngun e saj të tepërt. I shtypim pak sërish me duar. Një pra. Uji që ka kulluar, e kthejmë sërish në tas dhe punojmë me dorë. Tani shtojmë mishin e grirë. E punojmë sërish me dorë. Shtojmë specin, shtojmë rigonin. Më pas specin e kuq. Shtojmë gjithashtu dhe piper. Nëse doni pikante, mund t'jete speci kuq djegës. Shtuam edhe kripën dhe tani përzjejmë. Do t'i kontrollojmë në fund, se nëse duan sërish krip, i shtijem sërish. Dhe përzjejmë. Ndërkohë kemi vënë një tigan në zjarë, dhe të cilin do të pjekim apo do të skuqim qoftet. Mund të piqen edhe në furrë. E pra, i bëjmë topthe dhe i skuqim. Do të duhen gjithashtu 4 kokra domate, të cilat do t'i fusim në tavë dhe do t'i pjekim, pra sa të pijnë atë lëngun e tyre, dhe do t'a shoqërojmë qoftën me domatet. Ju mund t'a shoqëroni me çfarëdo lloj gjëje që ju dëshironi, me çfarëdo lloj ushqimi, por me domate shkon shumë. Edhe thelpinjt e hudhrës i hodhëm në domate. Tani vendosim qoftet të cilat i skuqëm, i vendosim në një letër thithëse për t'i thithur vajin e tepërt dhe do t'i kthejmë sërish në furrë për gati 10 minuta. Sa të marrin shijen e domates. Hedhim sërish krip. Të domatet kemi hedhur dhe vajulliri dhe i kthejmë sërish në furrë. Faleminderit që më ndoqët, kalofshi bukur në vazhdim. Nëse ju pëlqejnë videot tona, ju lutem na bëni